Ndërka që pyetja tjetër ka të bëj me besimin në Zot. Shikosi thot, unë kam një shok timin i cili beson vetëm në Zot në asë një fe. Pra nuk beson në fe, por vetëm në Zotin si krijues, edhe veçanta e tij është se nuk bën harame, është shumë i matur, nuk dëgjon muzikë, nuk shan, nuk vjedh, apo nuk pin alkohol, thjesht është i pasur nga çdo gjë, por e beson vetëm Zotin si krijues dhe asnjë fe. E unë desha të di, pasi që ai i mban premtimet e Zotit edhe pse nuk beson në fe, ai pranon Zoti aty veprat e mira, a thot Kurani diçka lidhur me këtë? Lidhur me këtë, Kurani thoi se është i stërmbushur me ajete, stërmbushur nuk banë me thonë se asgjë tepër nuk ka në Kurani, mirë po, dhe me thonë, ka shumë ajete të cilat flasin se njeriu, çka do që të banë, duhet të bëje për Allah. Njeriu që thotë se unë e besoj Zotin, krijuesin, këtu është një argument se ki njeri është i menqur, edhe logiko. Mirë po, nuk është plotësisht i menqur përderisa mendon se ai Zoti i cili të ka kriju, ai Zoti i cili të ka çuar këtë dynjë, t'i ka dhënë gjitha këto të mira, t'i ka dhënë këtë trup të përkryer, edhe në fund të kalon kështu skoti. Çfarë babe ti do të kishe pas nëse të dërgon në një vend pune, në një shtet tjetër, thotë shko deri atje, edhe as nuk t'i jep adresë, as nuk t'i jep një këshill se ku më shku. Hiç kurrë. Krejt do të kishë me thonë, qëfar babe pas ke pas. Po kjo Allah, i cili nga kryoj, me dje boni një kryem të përkryer, a thu veç nga qoj që atje bani qka doni. Jo. Pra ndaj, Allah kur e zbriti Ademin edhe Havën, prindrit tanë të parë, kur i zbriti në tokë, qka u tha? Kull ne hbitu min ha gjemija. Zbritni për gjenetit, zbritni në tokë tash. Fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Edhe atje sigurisht se kam ju ardh juve ose kur ju vjen juve ulzim nga ana ime, ai që ndjek ulzimin tim, ai nuk ka pse më mërzit edhe pse më u dëshpëro. Kurse ata të cilët e mohuan atë ulzim dhe ata të cilët e përgënjeshtruan atë ulzim, ata do t'jenë, dhe më thonë, lënë djekëse e zjarët, ose ata do t'jenë në zjarë, thotë Allahu subhanahu ta'ala. E tash, një njëri i cili e ka besu krijuesin, se ajna ka kriju, edhe aji i cili qeveris me këtë gjithësi, aji cili e mban rendin në këtë gjithësi, edhe në fund nuk merë mësimit e ti, prej ti nuk pranohet edhe sikur se me edhon krejt Prishtinën sadaka. Me konë e tia krejt edhe me edhon nuk pranohet kur gjo. Nuk pranohet asë pse ruhet për ndonjë gabimi, a është erun shnetin e ti nëse ruhet për alkoholit, erun derin e ti nëse ruhet për vjedhjes, mirë po nuk erun vetën nga zjarë i gjehenemit. Nuk ka bo asë gjën për ta fitu gjennetin. Me gjithse, për atë mund të themi, është i moralshëm, është njëri i sjellshëm, por nuk, ajo nuk i bën dobi në ahiret asë gjën. Bota e ahiretit është diçka e panjohur për neve. Ne për atë botë themi, dhe besojmë vetëm aq lajme sa na kanë ardhë. Lajmet të cilat na kanë ardhë janë njeriu duhet me besu Allahun dhe me nënshtru veten. Bela men aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih. Gjithsesi, ai i cili ja ka nënshtru fytyrën Allahu subhanahu wa taala. Ja ka nënshtru fytyrën krejt Allahu subhanahu wa taala edhe thëtë bëllam e vëgjhu lille vëhu muhsin, edhe bën vepra të mira, janë nështu në fëtyrë Allahot, dhe bën vepra të mira, ati i takon shpërblimi tek Allahu subhanahu wa ta'ala, e jo dikuj tjetër. Në regullë, hëgjën.